shkojnë shmi dhe yri dhe bashkëshortja vet I ankohet për një grua femër dhe I tha e pash o I dërgumit Zotit që nuk e mbante veten fare pra e kështë shluar veten veshje në mbajtje në zbukurim dhe I tha pejgamberi a.s. pse tha e pyta pse dhe më tha që bashkëshorti im nuk ka më nevoj për mua agjeron gjithë ditën çdo ditë dhe falet çdo natë dhe pejgamberi Muhamed a.s. e thretat e kur mbaroj namazin xhami dhe e thiri vetëm pra profeti dha jo në publik se kush të qërton e të këshilon publik do me të turpnu dhe jo me të përmisu kurse kush don me të vërtet mirën tënde ta thot veç vetëm ti dha ai se don që ti të përmisohesh dhe I tha kam dëgjuar kështu por tha po të them diçka foloj dërgumi Zotit mos bën kështu jepi Zotit hakun që I takon por jepi dhe trupit hakun që I takon por jepi dhe familjes hakun që I takon jepi hakun çdo gjëje në këtë botë pra s'ka ekstrem në islam që vetëm falem dhe agjeroj s'kam më nevojas për bashkëshorte s'kujdese më për fëmijët kam harun në anë e baba hasha lilla vetëm kjo s'juhet islam për këtë arsye mbas dy ditësh erdhi ajo prap kja ishja ke bashkëshortja vet ishte zbukuruar ishte rregulluar dhe kishte filluar harmonia në familje. Pra, në këtë lloj ekuilibrash kërkoi Zoti ke njeriu që edhe e falmia kur egzagjerohet dhe agjerimi kur egzagjerohet dhe lehen anash gjërat e tjera nuk quhet më islam, por quhet kaotizëm. E subhanallahu për nga feja dhe shpjegimet dhe ana brillante që Zoti gjithësisht na mësoi neve.